E që kjo dhoma është e pora, që kjo është hajati. Tash e kam veç një sobë, një sallon. Me kanë jeton këtu? Me pesë anëtarë të familjes. Pesë anëtarë. Me gru? Me grua tre djem. Tre djem. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Drenasit, saktësisht në Arllat. Kemi ardhur me e vizitu një familje pesë anëtarëshe. Po shkojmë ja japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po e ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dhanë ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Qysh je? Mirë. A je mirë? Qa o mirë. Qa po ban? Qysh Qysh po kalon? Mirë është. Kena dalë me vizitu pak. Qysh e ki emnin? Unë e Xhemal Goshi. Xhemal Goshi. Sa vjet i ki? Unë jam 62. 62. Me kanë jeton këtu? Me pesë anëtarë të familjes. Pesë anëtarë. Me gru? Me grua tre djem. Tre djem. Qysh po jetoni, baca Xhemal? Mirë. Ha? Mirë, peshtymë. Peshtyni. Peshtymë. Qysh e keni punë me idara, apo keni me hangër me pi? Ka pak, ka pak, ka pak, ka pak. Ka pak. A merr naj ndihmë sociale, a diçka? Po, i marr 120 euro. 120. Çfarë moshe kanë fëmija? Njoni ka 20, 30 vjet, pa, pa punë. Po. Qi kjo 25 vjet, a e njoni 24 vjet i punu me vëllazërit Zogoj. Po, po se me ato folëm ma herët, ai këtë punu. Kush e ka bo këtë shpi, baca Xhemal? Ky e ka bo përgjysht Altrosi i Drenasit. Po. Tani dhe vilakt kamaronit e kanë ly mrena jashtë, e i kanë gjytë dy e dritare krejt. Kur? 2002-ën e kanë maru Altrosi. Apo. Ky djali i vogël, çka ka ky? Çka s'është mirë? Ky nuk ka konë n'shkollë asnjë ditë. Jo. A përdor ilaçe kjo a diçka? Ja, jo. Që jo. e kam pa që përdor ilaçe, përdor të. Po, çka ka ja, çka është smutë? Valla e smutë. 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 A keni mujtë me bo dru për dimër? Po, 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 ka pak, ka pak. Ka pak. A po bëhet ftoft? Jo, jo qas, jo ka pak. Mm. A po del kush me vizitu najherë me ndihmu? Vallahi po, bre sot, bre sot. Vallahi ka i zine e të na bojt. Po, a mashallah, sa mirë. Mashallah. Mm. Bajrama, viti të ri, shpesh bile, i bin ka 50, ka 100, ka 200, besa po, besa harqe, besa Po, edhe vitrat ja bin? A? Vitrat për Ramazan? Po, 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 po. po. E për çka keni nevojë ma shumë ju, baca Xhemal? Vallahi për që shpi me çu edhe i katë, se qëta djem mu kanë bo për martesë. Aha. Tash e kam veç një sobë një sallon. Po. E me po, me, me çu edhe i katë, i është bo mirë. Zoti ju ndihmoftë. I është dalë pak njëri tani, Aha. pak ma si në selamet. Po. E social tha veç 120 euro i merrni, a? Po. A keni bo në komunë e kërkesë me ndihmu për shpi, me u rregullu pak ajo? Valla e bo, po ma si bo, po ta pa mojnë se për, për 2008 gati ja kom nisë me morra, di, social, Aha. e shpesh e pa mojnë të kanë rritë fëmija, të kanë bo për, Po. për me punu, për martesë, për tanët e, a, me mundësi si Se socialin si për manshojnë, po ty e thonë, unë e o, qështu i kam smuta, qështu i kam, i kam, i kam, i kam. Po, me cilën komunë jeni? Me Drenas? Me Drenas. Me Drenas. A, Zoti ju ndihmoftë. A mund me na qilë sa, baca Xhemal? A pa vjen me ana këshira, po. Po, që tash këna me hi. Që ato janë 300 euro, i keni prej mërgimtarëve. Ani, Zoti e dhurë me që. Amen. Edhe me hongër me pi ju kemi ble. E, inshallah, s'kena mi harru. E, Hin mrena, kallzoja gjendjen qysh është, unë po ja afroj ushqime dhe këto. A pa veni? Po, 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 vina, po. E që kjo dhoma është e pora, që kjo është hajati. Ku nga në Banja? Banja. 045. Po? 045? 670. 670? 478. 478. Okej. Dashur njerëz mirë, ju ftoj mos me harru këtë familje, numrin e telefonit veç se e dham, janë në fshatin Arllat, komuna e Drenasit. Janë tre djem, mirëpo dy prej tyre nuk janë mirë, psikikisht nuk janë të aftë për punë, e njani prej tyre mundohet me punu. Përpos saj, gjendjen e shtëpisë e kanë të rëndë, e unë ju ftoj me i ndihmu. E si, si gjithmonë, ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu njerëz në nevojë, Inshallah Zoti ju gëzon edhe ju shëron kur jeni më së ngushti e unë Sefer Demiri ju dua shumë e inshallah shihemi gjithmonë për mirë e për hajr.